I dëgjo mua. Jo, tash që mos ma thoj mbiemrin ashtu, se më ofendon ashtu, unë s'po të ofendoj. Mirë. Unë Dëgjo. kam respekt për ty, gjithmonë të kam respektuar. Të Asnjëherë lutem. s'kam ofenduar, të lutem shumë. Të Të lutem shumë, unë nuk jam shoku jot. E ke dëgjuar? Dëgjo, dëgjo. Ah. Kam një pyetje se podcasti gjithmonë bashkangjitet me një pyetje. Podcasti tem. Kiçja. Kiçja, nuk e di unë si do se kam provuar si do kiçja. Erdhi momenti. Se të gënjej, të gënjej dot. Një më pafshim, natën e mirë, ti se kape dot telebingo për sonte. Natën e mirë, S'ka pa dot. Denis. Natë kiçe, natë. Të Kalofshi dua, mirë. Denis. Të dua. Gjithashtu, Çaj bera gjithashtu. me çaj bera. Po çaj na bera me na fute gropave. Bo, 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 moj teleshmenke nga Lushnja, moj teleshmenke, moj teleshmenke. Hajde, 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 hajde. Qysh. Moj, po më ngec vështyma sot, ç'është kjo punë kështu? Besart, përshëndetje. Përshëndetje Kiçe, si kalove ti? Avash, të lutem. Jemi fut një, më duket mos gaboj, jemi fut përsëri? Jo. Apo dy shere herë parë? jemi fut. Kamerës. Jo, dy herë. Po dy herë me Kiçe. E, mu. Dëgjo, mirë se vjen podcastin tim, bëj një prezantim. Mirë se gjeta. Për shembull, do të them origjinën, ku rri, ku banoj, ku ha, ku pi. Jo sa e do, po pra, këtë pra po them. Unë rri në Lushnjë, Kiçe, me shtëpi. E. Banoj në Itali. Punë nuk e di. Se jemi të pa punë. Okej, unë kam një pyetje për podcastin. Ha, vazhdo ti. Si e do Besa Kiçja? Si e do Kiçja? Po. Ja, unë si e do Kiçja tani, varet si i pëlqen Kiçes. Po si, na e demonstroj çik, na e ashtu çik, faleminderit. Na e demonstroj çik, na e bëj çik më interesante, ha. Më interesante. Njëri tha të trash, për shembull thot ai. E mbafsh, shpirt, e mbafsh. Besart, Besart, do na bësh një pyetje? Po, Kiçe. Ha. Kur e ke brenda nga të Delfenda? Miru pafshim natën e mirë, ky ishte Besarti për sonte. Miru pafshim natën e mirë. Ky ishte Besarti për sonte. Ky ishte Besarti për sonte që s'ta si gjë interesante. Më fut mua. Përshëndetje Kiçe. Eleni, përshëndetje. Si e kaloni? Na jeni dhe nga Fisi, mirë se vjen podcastin tim. Ne jemi nga Fushkuqja. O, po, ju nga Fushkuqja. Ja pra zemra e patokut, zemra e O, patokut, bo, bravo, faleminderit, Kiçe, faleminderit. Zemra e patokut. E, qane. Dëgjo, A, Kiçe. po një prezantim për vete, me qa merresh nga Fushkuqja? Ish na punë. Mjellim, korrim. Qa do tjetër, Kiçe? Më çfarë thonë ata çunat e Fushkuqes për mua? E, qa thojnë ato? Flasin shumë mirë për ty. Dëgjo, kam një pyetje, mirë se vjen podcastin tim. Nga Faleminderit, jeni dhe Kiçe. nga flisni? Po të thash era Kiçe. Po, nga je dhe nga flet? Nga Kina Kiçe, po të thash era Kiçe, të nga Fushkuqja. Nga Fushkuqja. Ore, qa hani ju andi nga Fushkuqja, ore? Faleminderit. Qa hani ju andi nga Fushkuqja, ore? Kiçe, tashi, qa ham? Ju hani një top muti! Bravo, kjo ishte Bravo, pyetje. bravo, faleminderit Kiçe. Jo, unë hapa zarfin tani. Unë hapa zarfin tani. Dhe këtu kam një pyetje. Ha, fol Kiçe, fol. Si e do Kiçja? Qa mendojnë çunat e Fushkuqes? Si e do Kiçja? Kiçja tashi. Qa mendoj çunat e Fushkuqes? Mendojnë se ti e do. Gjatë kiqe, gjatë edhe trash. E mbafsh, faleminderit natën e E mirë. qysh kiqe më birë Një sekond, a keni pyetje për të më bërë? Ha, jo aq, ha tashi. Ha, shpejt. Fa, qa pyetje kiqe, qa pyetje? Bëj një pyetje, shpejt e shpejt se je i detyruar. Bëj një pyetje, ha. Kur e kem vesh kiqe, nga e merr vesh? Nga fushkuqja me lesh. Hajbo të qenit. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Për Babloku përshëndetje. Brenda, Bali, përshëndetje Bali. shëndet. Nga jeni dhe nga flisi, mi se vjen Si po të kalove? Mirë, po ti skarove. Mirë, faleminderit. Mirë, ashtu dhe. Dëgjo, mirë se vjen podcastin tim. Nga je nga flet prezanto, bëj një prezantim të shkurtër për veten. Mirë se si vjen. E? Unë jam Kledi, A? Kledi nga Elbasani. Nga Elbasani. Bollokume. U të hëngsha ballokume tu në ty, o zot, se ti ke dy ballokume. U të hëngsha ballokume tu. Po, faleminderit. A të hëngsha ballokume, më hëngsh. Dëgjo mua, me qa merresh Kledi? Sa vjeç je? Po, faleminderit. Ha, sa vjeç je? E? Unë jam 29 vjeç, Ha, ha, ma, ha, punoj banakir sa vjeç je? Ha? në Rozaf. Ha? 28 vjeç po të them. E, mirë, 28. Pusha, pusha. Tashi, pason Elbasani sonte. Dëgjo, uh, Okej. Po. Kiçja. Si e do? Kjo është tema e podcastit për sonte, edhe pak shpejt. Edhe një herë të lutem se nuk e dëgjova. Pa tjetër. Kiçja, si e do ballokumen? Po të hem si që vetë. Bravo. Bëj një pyetje. Bëj një pyetje. Ah, Mm. si e mendon të ardhmen ti kishe? Ja të marr babin tat. Qa është kjo pyetje më? Qa është kjo pyetje kështu më? Ka agjos. O ka agjos. Qa është kjo pyetje kështu më? Qa është kjo pyetje kështu më? Si e mendon të ardhmen ti E, kishe, domethënë? pyet babin. Hajde natën e mirë. Ec për jashta. Mirë i thash? Mirë i thash. Ju hëng, qa është kjo pyetje kështu më? Qa është kjo pyetje kështu më? Qa është kjo pyetje më? Sikur jemi... Qa është kjo pyetje më? Do flasësh ti apo do dalësh? Alo, përshëndetje, mirë se vjen te podcasti im. Nga jeni nga flisni? Doli. Hoqëm qafe, hoqëm dhe një budalla qafe. Vazhdoj me tarallakët e radhës. Vazhdoj me tarallakët e radhës. Pik. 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 Pik, pik. Pik. Ta fik. Përshëndetje, mirë se vjen në podcastin tim. Përshëndetje, kështu përshëndetje. Përshëndetje. Dëgjo, nga jeni dhe nga flisni? E nga Lushnja. Pasoka Lushnja sonte. Bravo Lushnja. Dëgjo, uh, nga çfarë fshati Lushnjës je? Nga Çerma. Nga Ballazdreku. Dëgjo mua. Qa merren Nga ju? Shqipëria. se. Me qa merren ja? Psha, psha ty, me qa merren nga Çerma? Po ne varim gopa. O, të varë qa gopin unë ty. Varë qa gopin unë ty. O, përjashtë se të griva mishin. Përjashtë të griva mishin. Të griva mishin fare. Të të shqeva. Të griva mishin. Mirë i thash, bravo. Këtu i here drejq se pranon as ky drejq. Hecre drejq këtu, ec. Hecre drejq këtu. Julis, përshëndetje, mirë se vjen podcastin tim. Juli! Kush e uli? Julin? Da falli. Da falli. Armend Tafllari, të hyft jari. Armend Tafllari. Armend, përshëndetje. Ma më shkojnë dhe më vetje. Faleminderit. Mirë se vjen podcastin tim. Nga jeni nga flisni? Bravo, ky është Armendi, bravo, bravo, Armendi paska qenë çun me bole. Ë, pas, nuk pas ka qenë aq budalla sa menduam neve. Kështu që kaq është çështja. Hajde, hajde bëni like 200.000 like, hajde për 1 milion, për 1 milion. Përshëndetje, Nuk mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mirë mbrëma. Nga jeni dhe nga flet. Nga Lushnja. Pasoka Lushnja sonte, bravo. Ë, Është e zjarr Lushnja. Të zjarrte ke e di. Ë, E dëgjo, zjarr. mirë se vjen podcastin tim. Nga jeni? Si e ke emrin? Tafil, si e ke emrin? Në Tahit. Të lutem bëj një prezantim për veten. Ja pra e ka emrin aty. Thjesht bukur Kleo. Kleo, bravo Kleo. Dëgjo, Kleo, e bëra pis këtë mo Kleo. Si i bëhet? Ama. Do e pastrojmë ç'ke. Ka Lushnja plot shumë. E, nga jeti Kleo nga Lushnja. Cila periferi të kap ty? O bo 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 bo. Divjaka, Shalqini Divjakës. Bravo, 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 bravo. Dëgjo, dëgjo mua, Në mi se vjen podcastin tim se nuk thash, më bëj prezantim të shkurtër për veten. Unë jam Kleo, jam 27 vjeç, banues, jetoj dhe jetoj në Golem, kështu në Durrës. Aha, e kuptoj. Tjetër? Beqar. Para po bek ca jeti kush do të kapi. Dëgjo mua. Qa thu ti? Tash Ha, pusho. fol. Ja, Pusho. mirë ngur, ha. Ta marr jo tem, pusho. Dëgjo. Ai që i tha, Lali. Rri serioze njërë, hajde rri serioze. Sht, Jo, Me pusho. Pusho. Dëgjo, ja bërë si ato kalbalashët. Dëgjo, podcastin unë gjithmonë e shoqëroj me çdo temë, çdo natë. Tani, më kthej përgjigje mua këtu tash. Iku jo këtu. Si e do kiçja? Hot dog. E mbash. Do na bësh ai pyetje? Si e do kiçja? 69 që do kiçja. Bravo. E ke provuar, ë? Bravo, bravo. Një sekond, një sekond, një sekond, një sekond. Mon Gjuci, një sekond, pusho tire, pushore. Mon Gjuci, mon që ka e pasa dhe kështu, e paska dhe kështu. Degenerim total, thot. VK, sa njerëz të dobët pa moral. Mon Gjuci të bëj thirrje që të vish në podcastin tim dhe do ta shqyrtojmë bashkë. Në rregull? Të bëj thirrje që të vish në podcastin tim, mos më komento. Të bëj thirrje që të vish në podcastin tim, të flasim të dy. Jemi vetëm unë dhe ti. Nejse. Po ti na bëhesh ti, na bëhesh më. Të lutem, të lutem, të lutem. Më bëj pyetjen. Po pra, thjesht po të pyes, na bëhesh. Miru pafshim natën e mirë. Hajde ngoj. Edhe ty. Të palloj. Presim pak të djalin si e kishte ky që në na tregonte neve moralin. Morali dobët, të lutem, të lutem. Oh, Ina, motra ime po më ndjek live. Ua, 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 tani e pash qa, do me thënë, është ndihem shumë e privilegjuar që shoqja ime po më ndjek mua live, e kuptoni? E kuptoni sa interesante është çështja që shoqja ime, që ka një javë që më ka harruar ekzistencën, po më shef live. E kuptoni ju ku e gjeta unë shoqen time sot? E kuptoni? Më komento, më komento Ina, më komento, më komento, më komento. Nëse je këtu më komento. Ja pra Ina, Ina që pason Ina sonte, bravo. Landi, përshëndetje, mirë se vjen podcastin tim. Landi, përshëndetje, mirë se të vjen podcastin tim. Landi je live, e di veten që je live? Land budallaj, e di veten që është live? Landi, e di gjallë je? Na bëj një shenjë qofse je gjallë. Na bëj një shenjë qofse je gjallë. Që të thrasim ambulancën. Mirupafshim Landi, inshallah vdes një orë më parë. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim. 1000, 2000 veta. Bëni like, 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 se të sonde kemi. Malsore, përshëndetje mi mbrëma. Mbrëma. Nga jeni nga flisi, mirë se vjen podcastin tim. Nga jeni nga flet? Nga Hasi. Na plasi trapi. Ë, na bëj një prezantim të shkurtër për veten. Bravo, kjo pra ishte e përcollë me ceremoni. Solo me ceremoni, bravo, bravo, edhe një që e futëm, e nxorëm u tre me shkreta, e gjynaf, gjynaf, gjynaf. Gjino, përshëndetje. Hello. Nga jeni nga fisni? Gjino? Po, Gjino. Welcome to London. London. Me, mirë se vjen podcastin tim, Gjino. Mirë se u gjeta. E ke kap ai e ke kap ai çik ato dy topet aty? I ke kap ai çik topet, bravo, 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 kështu e do, kështu e do ky. Kështu e do ky popull. Ky popull kështu e do. Ky popull kështu e do. Mirë i thash. Bibi, bibi, Përshëndetje ekipe. bile, bile, përshëndetje. Qa po bën, si po ja kalon? Mirë, mirë se vjen podcastin tim, nga je nga flet? Nga Korça. E, pasoka Korça prap sonte. Qa i thoni picës janë nga Korça? Ta vej një herë kiqe. Më vonë, picës qa i thoni? Piçkë. Mirë, të bëft mirë. Uh, dëgjo, uh, Respekte, respekte, një, ika, bëj një, ika. prezan- bëj një prezantim për veten, të shkurtër. Mirupafshim, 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 mirë i thashë? Normale e gje, me mua të kapen këta. Pusha aty, pusha! Pusha aty të griva mishin. O kiqe, do i cop mutit. Po, kur të mbi për ngrënë do ta ha. Me që ma dhe ti, pse jo? Përshëndetje Jason Dra Zdrava, përshëndetje Jason, përshëndetje. Kanceri mu fyt inshallah vdes një orë më parë ti ba gjellë. Edhe ti. Kjo ishte kjo ishte, kjo ishte pyetja që do më bëje. Dhe ik moj barbone, lipse rrugë. Po tjetër çfarë do më thuash? Inshallah vdes familjerisht. Edhe ti, edhe ti mungoj. E ke problem? Bravo, bravo. Janë komplimente. Nuk do marrim gjithmonë komplimente të bukura, por do marrim dhe komplimente që për syrin e keq. S'ka problem. S'ka problem. Nuk mërzitemi. Nuk e rruajmë, kështu që s'ka problem. Ta futi bukur, s'ka problem. Autoklodi përshëndetje, mirë se vjen podcastin tim. Nga je nga flet? Të bone, si je? Mirë, nga je nga flet Autoklodi? Nga Vlora. Mirë. Ë, Klodi, ku i ke gjetë gjithë të biznes më që pas e hapur dhe auto biznes? Ku i ke pas e gjetë gjithë të lek? Ç'lidhje ka ky madhe? Ko, dua të zë për të shkuar. Tani do të bësh muhabet apo do më pyesësh mua për çfarë? Do të pyes ty. Do qefi mua. Po s'është pyetje me vend kjo, fol sa. Mm. Ka ti që na bën si fort këtu si si. Na bën si rënd këtu ti me la. S'është puna me Iran. Po qa ke? Po pse drejtohesh ashtu ja? Qa ke re? Pse drejtohesh ashtu tha? Qa ke re? Qetëso. Qetëso, qetëso, Bëj një prezantim tani për veten. qetëso pak pastaj. Po, e qetë jam, bëj një prezantim për veten. Sa përqindje qetësuar? Bëj një prezantim për veten. Më më thuaj sa përqindje qetësuar. Zëri jot nuk e di. Po ka komplet. Ça? Ça të bën zëri im? Ça të bën mëse s'mora vesh? Nga jeni dhe nga flisni. Ma thuaj edhe një herë. Të lutem, nga je dhe nga flet. Po të thash një herë pra, si ma mend fjalë. Nga je dhe nga flet. A të thash një herë në fillim, ta si ma mend fjalë. Jo. Pse duhet ta bëj përsëri? Tek shumë do trapu mua. Ha, fol. Po mos më trego mua trapin se po të flas saktë. Mirë. A nxjerrë çik syrin e bukur ta shoh. Po pse më thua mua ashtu, po fol saktë me mua. Po të injoron njëri, po të ofendon njëri. Po i ma duhet të si sa i lodhshëm. Ore, kështu je ti përgjithësi? Fol saktë me, çfarë më tregon mua trapin? Ore, kështu je përgjithësi ti ore. Për sa herë të live film, do të zënë me mua. Qetësoj, qetësoj çik. E pra se, si jam ajo, që është vetë ti. Mirë, E po, mirë, mirë, qetësoj. fol pra, Qetësoj. fol, Më pyet ti të flas unë. fol. Prezantau, Po më pyet pa, me fol unë. prezantau. Klodi, Po bëj pyetje pa. e do brenda ti Klodi? A e do brenda? Mirë pafshim. Mirë i thash? E po, na lodhi. E po sa i lodhshëm. E po s'ka ma nerva. Mirë i thash? Nuk ka ma nerva. Përshëndetje my profil. Përshëndetje Kristiana Ndreçka. Ua, sa e bukur! Ajo ishte shumë e bukur! Ajo ishte shumë e bukur! Kristiana më dëgjon? Të dëgjoj, më bëj një prezantim të shkurtër për vete. Mirë se vjen në podcastin tim. Pa pa, përshëndetje. Jam uh, Pidhar Karuqi, vi nga vi nga Lushnja, Qerm, E? edhe jam uh, ndjekës i joti shumë i veçantë. Kam ndjek që kur ke shku te Skerdi Faria për të bërë 1000 ndërhyrje. Ua, faleminderit e mbafsh. Dëgjo. Ë, kam një pyetje për podcastin për ty. Pa, pa. Ore, brenda e do ti se kështu po më gjan. Brenda kujt? Brenda teje? Pa. Jo, shpirt jo, më duket se ti e dash ke brenda. Hajde mëso abetaren atje. Shpejt! Kristiana, Mëso abetaren atje. Arrogant. Rrugaç. Shpejt. Shpejt mëso abetaren atje, s'të griva mishin. Shpejt. Atje të abetarja. Si su ngrit më 1900 ngeli, po ngriuni më ngri. Alo. Alo, Të ngritur e ke se mua s'po ngrihet. përpjetë e kam. Mirë pafshim natën e mirë. Ky ishte ky ishte Para sa të. podcast. Ky ishte podcast. Alo, Shpirt. ku je more? Ç'po po bën? E që ti? Ç'e ke këtë zë? E zë të bukur të ëmbël. Mm. Ke në gjë tjetër të bukur. Po, Ç'e ke? qa të dush? Ku je tani? Në Itali, Ç'po po bën? hiq, po rri. Mirë se vjen podcastin tim, o gjytyrym, fol mirë. Mirë se vjen podcastin tim, nga je dhe nga flet. Malsor, Hoti. Hani Hotit. E, ta, ta bëj bukur gjytryme o ti, kiqe budallja. A? Ta bëj bukur gjytrymin o kiqe budallja. O gjytyrym jere, pse qa jere? Qa jere? Gjytryme, O je o, di vetë të saktire? S'ka më inteligjencë më s'ka. Tele shmani mutit. Dëgjo, do bësh një prezantim për kiçen tënde këtu? Ne, Ha, bëj një prezantim të shkurtër, ha. më mërsirë, gojë pëdeshe. E morën vesh më vonë. Hajde, bëj një prezantim për veten. E, me tregoj çik. Qa do ti shpirt? Qa do ti? Qa do ti? Të dush, tregoj. Je gati ti? Je Të gati? dush me tregoje? Je Po. gati? Je ndezur, të është ndezur soba. A? Po ty. Shumë, afroje që Po, gojë. ty. Po se, se do të bëj një gjë te goja. Puh! E jo Harbut! ta. Harbut! Harbutje! Ha- Harbut, asi gjë si harbut. Puh! Hala pak rrugësh. Hala pak rrugësh. Mirë i thash? Me mua të merren ta. Mirë i thash. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Moj, moj mace, moj mace ime, pse e bën shumë? Tani, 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 kush e mbani? Redi përshëndetje. Ej. Redi përshëndetje. A më gjana? Jo, jo, ti më dëgjon. Po që që me të njohësh mirë fare, që pyet? Ha, më thuaj Redi. Mirë se vjen podcastin tim, nga je dhe nga flet. Nga Kina. Ko marrë pushime. Të lum, të lum, të lum, të Redi, të lum, të Redi, bravo. Redi, bëj Eh. prezantim të shkurtër për veten. Uf, më... Ha Redi, se s'kemi kohë, ha, s'kemi vakt. Që do të them unë ty për vetën, ta dhe më temën. E, mirë, ta bëj një pyetje. Redi, eh, si e do kiçja? Nuk pa them se morin vesh gjithë. Pse? Po sekret mes nesh të dyve. Ik, ik, hajt, po ç'neti pas hap TikTok më? Pa hajt, mos është për të bëhëm në njerëz të gjithë tjerët. Redi e di tamam fiks, si që do kiçja. Tregoja Redi. Redi e di tamam si e do kiçja. A dhe po qesh, po ju, po ku kuptoni që jeni fshatar. Ik o Redi, ik. Nga je më ka ardhur? Ha? Jo, nuk kam marrë, jo. Po ç'ne Nuk këte? kam marrë. Do thotë që ti s'ke harruar akoma. Po ku harrosh ti me kiqe, po ku që, që din këto për kiqen? Po se dim pra ku e njohin kiçen këta o nëna. Ik Redi, ik. Ciao. Ik, ciao. Uh, Redi ka qenë uh, nejse. Mos u fusi me atë sport juve. Mos u merri me atë sport juve. Doni të dini gjitha jo. Doni të dini gjitha jo. Kush jeni ju të dini gjitha? Grande tararan tararan tararan. Tarara, tarara, kiqe përshëndetje, si të kam zemër, mirë je? Përshëndetje, mirë se vjen Si e podcastin. kalon? Kandim për vete, një Qa, prezantim të shkurtër. qa bërë, mirë je? Si po e kalon? Ua, ky ishte prezantimi.